fokusohem dhe pak tek fjalimi juaj i sotëm dhe raporti me shqiptarët e Greqisë, si thatë ju, jo me emigrantët shqiptarë në Greqi. Sot po të vjerë në sallë, po të takojë njerëzit. Është dukshëm evidente që emigrantët, shqiptarët e Greqisë janë më të varfër, më pak të integruar, më me probleme se sa shqiptarët që jetojnë në Itali, në Gjermani, në Britaninë e Madhe, në Francë, në Belgjikë dhe në Holland. Shiko, është dukshëm, e dukshme edhe me sy ke gjë. Shiko, janë njerëz që kanë vuajtur shumë, janë njerëz që siç thatë ju janë konsideruar shërbëtorë që janë detyruar të ndrojnë dhe mbi emrat për të mbijetuar në në shoqërinë greke. Para kësaj, ka një pyetje të madhe. Ju i evidentuat të gjëra, por çfarë bët ju konkrete për emigrantët? Tani ju thuash emigrantëve që keni qenë shërbëtorë dhe sot jeni të barabart, okej, okay, është një arritje. Por këta nuk marrin pensione, nuk ju njihen ditët e pensioneve në Shqipëri, këta nuk kanë shkolla shqipe, këta dënohen në burgje me dënime shumë herë më të mëdha sepse janë shqiptar, vetëm për këtë mëkat. Shiko, u përpoja dhe them dhe po e përsëris. Spari njërë krasimi i shqiptarëve të Greqisë me shqiptarët e Hollandës ose dhe Italisë nuk ka lidhje me çfarë ka bërë shteti shqiptar apo qeveritë në Shqipëri në raport me gjendjen e tyre ekonomike, po ka lidhje me Greqinë vetë. Jo, pa dyshim problem grek. Pra, jo, ka lidhje. Por ne duhet bënim presionin tonë. Presionin që ekonomia greke të ishte të mos synte në ato krizat e mëshme ku hyri, këtë presion t'i bënim ne. Gjendja e tyre ekonomike ka që është pjesë e gjendjes ekonomike të përgjithshme të Greqisë. Dhe normalisht Greqia sot është në një ringritje. Po, mbas shokut që mori është në një ringritje, por Greqia sot është një vend që vjen nga një traumë shumë e madhe dhe të njëjtin krahasim u bë midis shqiptarëve të Greqisë, shqiptarëve të Italisë, mund bëhet midis grekëve dhe italianëve. Dhe është po ashtu e njëjta gjë. Po atëherë që jemi pak më i hapur dhe më i sinqertë. Nuk ka lidhje kjo me kriza greke në vitin 2008-2010, ndërkohë shqiptarët kanë mbritur në fillim viteve 90, kur Greqia ishte i vetmi vend antar i BE-s në Ballkan, kur ishte një vend që mori gati 30 miliard dollar nga paketat Delors dhe paketat e tjera të Bashkimit Evropian, ku ishte në rritjen e saj maksimale, emigrantët që një shpëtim për Greqinë asaj kohë, qoftë për fondin e pensioneve, qoftë për rindërtimin e Greqisë, qoftë për lojrat olimpike. Ndërkohë sot nga rreth 800.000 shqiptarë që kanë qenë dikur në Greqi, kanë mbetur më pak se 500.000. 300.000 tjerë janë larguar përmes kartave greke, falë kartave greke, në Britani, në Gjermani, në Holland, në Belgjikë. Edhe një pjesë. Pra kjo do thotë që edhe pse ne, ato që, Greqia që një valvul shfryse për varfrin dhe mjerimin shqiptar të komunizmit, pra me herë mas rëzimit ti, nuk i ka trajtuar shqiptarët me dignitetin që meritonin të trajtuar. Edhe herë, këtu duhet i ndajmë gjërat. Çfarë ka pasur të bëjë me shqiptarët në mënyrë të drejtë për drejtë, që në vitet 90 ka qenë një tmerr, dhe çfarë shqiptarët kanë psuar së bashku me grekët për shkak se Greqia ka hyrë drama e tyre për një recesion. Eksakt. E dyta, ne flasim për largimin, për largimet tona, po të shikoni Greqia ka pasur një fazë dhe ende sot ka problem me largimin e grekëve nga Greqia. Pra nuk largohen vetëm shqiptarët, largohen edhe grekët. Në këtë sens nuk është çështje e perspektivës së parë nga ana e shtetit tonë. Dhe këtu flas edhe për qeveritë të tjera, për të cilat diskutohet, un kam rezerva të mëdha për mënyrën se si i ndërtuar mbrapsht marrëdhëniet me Greqinë, por në aspektin ekonomik, në aspektin social, nuk janë fajet e qeverive të Shqipërisë, pse këtu shqiptarët pësuan atë lloj tronditje që pësoi gjithë shoqëria greke. E dyta, tek pensionet ka një se puna është duhet i ndihmosh konkretisht. Tek pensionet, një sekond. Kan punuar dhe marrin pension. Një sekond. Tek njëja e pensioneve, ne e kemi gjetur Shqipërinë në 2013 me vetëm një njëje. Një. Nuk më e mend me cilin vend. Dhe sot ne kemi bërë një seri njohësh pensioneve dhe arritëm të bëjmë njohjen e dytë ose një nga dy njohjet më të vështira të pensioneve me Italinë. Po sepse vjen koha. Dhe jo, nuk është vetëm, jo, nuk vjen koha, Fevzi, se këtë vjen koha e ke të fortë. Jo, nuk vjen koha. Nuk vjen koha.
edhe 10 vjet mas jush, do jeti kohë tjetër, do ketë më shumë njohje. Ka ardhur në pushtet një forcë tjetër dhe është një kryeministër tjetër. Dhe fal politikës son me Italinë, fal mënyrës se si ne jemi qasur Italisë, ne morëm nga Italia atë që duke gjë më e pamundur në botë, sepse për çfarë arsye? Se Italia për shembull nuk mund të thosh që ka që ushqen me ndjenjë negative ndaj Shqipërisë, por është një barre madhe financiare për shtetin italian, njohja e pensioneve. Patjetër, sepse po pra, dhe ne skemi qenë italian dhe, për Shqipëri. Dhe tjetra për të thënë që marrëdhëniet me qeverinë greke dhe me kryeministrin Mitsotakis janë unë besoj janë marrëdhëniet më produktive që ne kemi pas në njëherë midis ato që ishin se sot kemi marrëdhënie fare. More tani po të them sot. Unë po të them sot. Po më lë ta mbaroj se të pakën këtu jemi në tokë neutrale dhe duhet jemi bashkë. Kush? Ne të dy. Se jemi nuk jemi të në nuk jemi në studion e opinionit. Duhet jemi normal si çdo njeri tjetër. Duhet jemi bashkë. Jo të ishe pjesë e kësaj. Unë si jam pjesë e asgjëje. Marrëdhënie greke dhe që kanë ndaluar një vizitë normale të një. Nuk ti mund ta kishe ndaluar për shembull kryeministin para ardhes si mos shmendej, por nuk e ndalove dot. Se nuk vajt nga ty. Kështu që kjo njëta gjë është, kështu që sot që se mund të preve edhe me kemi marrëdhënie produktive sepse marrëveshja e pensioneve është futur në proces. Pra ne kemi filluar, kemi ngritur grupet e punës me ekspertët. Kur mund të ketë një ajo është negociat, ajo është proces, nuk është gjë e lehtë. Do ketë përfundim sepse ka nisur disa herë. Jo, nuk ka nisur asnjëherë. Asnjëherë grekët nuk kanë pranuar të ulen tavolinë për të filluar diskutimin e pensioneve. Të ulen konkretisht. Kur ka qenë kryeministri Meksi asnjëherë në vitin 94. Pika ke dëgjuar shumë dhe ti dhe unë, po unë flas që nga pikat që i themi ne tek pika ku të dyja palët ulen në tavolinë nuk ka ndodhur kur. Tani janë ulur në tavolinë, po diskutojnë. E dyta apo e treta, për sa i përket dokumentave, besoj së shpejti do të materializohet dhe një hap tjetër shumë i madh. Cili është? Ai i lejeve të qëndrimit dhe ai i shtetësisë si e drejtë natyrale. Është i vetmi vend evropian që nuk ju ka dhënë akoma pasaportën shqiptarëve prej 33 vjetësh këtu, kur brenda një 5, 6 apo 7 vjeçari çdo vend tjetër evropian e kanë marrë. Unë nuk dua të hy më thellë në këto. Po padyshim se kjo është një fakt, nuk është opinion. Sepse kjo është, po patjetër, po kjo është pjesë e strukturës dhe e hapësirës politikës greke. Ku ne jemi futur dhe mendoj që kemi hapur hapësira që nuk i kishim më përpara. Dhe në këtë rast është fakt që bëhet fjalë për një interlokutor po mësimi gjithë që ka qenë i vështirë, ka qenë shumë i vështirë në histori. Pavarësisht se ne kemi historinë, ne kemi të përbashkët, edhe të gjitha problemet me shqiptarët dhe grekëve kanë filluar kur grekët bën shtetin dhe pastaj edhe kur bën